Mbrëmjen e së premtes pati një tentativ për një grusht të mirëfill shtetin në Turqi, çka shkaktoi deri tani, sipas informacionit zyrtar të publikuar nga vetë kryeministri i Turqisë, 161 të vdekur dhe me mijëra të tjerë të plagosur, ndërkohë që mediat, duke ju referuar shifrave jo zyrtare, mediat turke flasin për rreth 200 persona të vdekur. Çfarë po ndodh në Turqi? Pse erdhi kjo situatë dhe cila është e ardhmja e Turqisë tani? Do të bisedojmë pikërisht për këtë. Me mua në studio është zoti Agron Tare, konsul i përgjithshëm i Shqipërisë në Stamboll. Përshëndetje zoti Tare, mirë se erdhët në studion tonë të lajmeve. Përshëndetje. Ju jeni gjendur në Shqipëri, besoj kur morët këtë lajmë apo jo? Ishim në konferencën e ambasadorëve që zhvilloi nga Ministria e Punëve të Jashtme. Çfarë ndodh në Turqi? Pse erdhi kjo tentativë për një grusht shteti? Turqia, se dje lajmet e kishin që si ka mundësi që vendi NATO-s të ndodhi kjo gjë, po të njihet historia e Turqisë, gjithmonë ka ndodhur grusht e shtetit, domethënë marrjen e pushtetit nga ushtria. Qeveria, partia e parë e cila në 14 vjet pushtet, ka qenë AK Parti, partia e presidentit Erdogan, që arriti ta ndajë dhe ta ndaloj këtë forcë të ushtrisë që ndërhynte gjithmonë për të marrë. Pra ishte si një valvul shfryrje tensioni për dorë, për natyrën që ka ai shtet. Kështu që në historinë e Turqisë është normale që të ndodhë një grusht shteti nga ushtria. Kjo ishte e pritshme, po thoni? Jo, nuk është e pritshme, flas duke parë historinë. Në 14 vjet, 15 vjet stabilitet që ka pas, që ka njohur shteti turk, është e çuditshme që ka ndodhur. Por nuk duhet ta quaj një grusht shteti, sepse dje kur lajmet dolën që grusht shteti nga ushtria ka marrë pushtetin në dorë, të gjithë ishin të bindur që presidenti Erdogan dhe qeveria e tij. Ndërkohë që nuk ishin një grupi shteti, sepse ishin një sektor i një pjesë e ushtrisë. Po, por pastaj u mor vesh që edhe vetë ushtria kishte përçarje brenda saj, se nëse do të ishte mobilizuar plotësisht do të kishte ndodhur një grusht i mirëfillt shteti. Ndonë se zoti Erdogan nuk ishte fare në Turqi në ato momente. Madje kishte bërë një tentativë për të ulur në Gjermani dhe si ishte lejuar. Kështu u thon nga mediat së paku. Një nga, për mua, ky është mendimi im personal. Një nga arsyet që pse fryen këto gjëra dhe pse ndodhin këto gjëra janë dhe mediat që shumë herë nuk dihet pse japin këto lajme. E para mediat turke. Media ndërkombëtare, në fakt. Këto e kanë për media ndërkombëtare, të cilat unë i ndoqja dje në darkë. I mëshonin faktit që presidenti Erdogan ishin si zog që fluturonte sa në Gjermani, sa në qiellin gjerman, sa në qiellin anglez, pastaj e përfunduan Katar. Kishte humore në rrjetet sociale që ta ftonte vllai vogël në Shqipëri, ndërkohë që s'është as pak e vërtet. Presidenti Erdogan ka qenë në Marmaris me pushime me familje. Është ngritur në ajër, është vërtet që është ngritur në ajër me avionin presidencial dhe i ka pas kodet e mbyllura. Asnjë nuk e ditur se ku fluturonte. Dhe nuk ka dalë asnjëherë nga hapësira me informacionin që un kam. Qartë. S'ka dalë asnjëherë nga hapësira turke. Mediat ndërkohë pasqyruan edhe një moment kur zoti Erdogan ishte në gjendje në një aktivitet dhe sipas tyre aty ai u njoftua për këtë tentativë shteti dhe mbeti i shokuar dhe u largua fare nga aktiviteti. Jo, s'është vërtet. Nuk është e vërtet. Të paktën, se informacionet është janë spekulative. Për informacionin që un kam, ka ndodhur me presidentin kjo gjë. Ka qenë në hotel me familjen e tij. Është lajmëruar gjysmore përpara, 30 minuta përpara që do sulmoi dhe sulmuar hoteli. Në hotel janë paraqitur forca pa shenja dalluse, pra s'kan qenë të ushtrisë dhe ky është një fakt shumë interesant. Të veshur me xeza. Në mbrojtje të tij pra. Dhe kanë shkuar për ta vrarë. Për ta vrarë. Po. Kanë shkuar në hotel për ta vrarë dhe aty ka pas ai ishte larguar ndërkohë. Dhe presidenti Erdogan nuk absolutisht nuk e ka lënë Turqinë dhe ka qenë gjithmonë kontakt me komandën drejtuese. Nuk është një grupi shteti, jo një pjesë e ushtrisë nuk ju bind. Linja e komandës së ushtrisë nuk u bind. Faktet shumë të rëndësishme që detajet e kanë shpëtuar dhe Turqinë nga një kaos dhe nga një luftë civile. Një nga rastet e rëndësishme është përmendet një nga ushtarakët e lartë, komandanti i forcës së parë, nëse zgabohen për emërtesat, refuzoi që ishte në Stamboll dhe kishte në jurisdiksionin e tij dhe aeroportin, refuzoi që dhe ai e ktheu. Ai ka qenë në kontakt me prefektin dhe aty ka ndërhyr, pra ka pasur një përplasje midis një fraksioni të ushtrisë, të cilët me sa po faktet dalin akoma më tepër, kanë qenë të
Aty ishte ata i quajmë paralel, pra Lëvizis Gulen. Pavarësisht se Fethullah Gulen doli mbasi dështoi. Mbasi dështoi. Po do dilte përpara, siç bën vlem është për të vlerësuar qëndrimi i të gjitha partive opozitare në Turqi. Qoftë republikanët, qoftë kurdët, qoftë edhe nacionalistët. Të dolën të tre liderët e partive në kohë reale dhe dënuan dhe thanë që ne jemi me shtetin, ne jemi me demokracinë. Ky është rëndësishme. Kurse Fethullah Gulen doli më mbrapa. Mbasi çdo gjë që marrë. Ju besoni që ai qëndron pas kësaj tentative për grusht shtetit, se kështu si thua lejo, nga vetë Zoti Erdogan edhe nga kryeministri. Tentativë. Mos më lejohet të kem opinion sepse unë jam diplomat në atë vend, por nga informacioni. Ne referohem deklarimeve të tyre, zyrtarëve. Nga informacioni që ata japin është që ata qëndrojnë mbrapa. Ata qëndrojnë mbrapa. Madje. Ka ndihmë nga jashtë gjykimin tuaj Gulen apo është thjesht testisur nga brenda mendimin e Gulen edhe pse ndodhen SBA? Shiko, Fethullah Gulen është fenomen, nuk është se është person. Po ta shikoni ai vetë ta dëgjoni në intervista, nuk është ai person përbën një rrezik ose është një mainstream që ai e komandon çdo gjë. Është fenomen, është një lëvizje, një shumë e thellë. Lëvizje terroriste? Në fakt kur e ka cilësuar kur presidenti Erdogan ka bërë një vizitë në Shqipëri vjet, është si të thuash është marrë edhe me të qeshur dhe nga deputet që mbahen për mençuri si Bembluçi në parlament. Ku më duket mos gaboj tha më jep një provë që është lëvizje terroriste. Ja ku e ka provën sot. Terrorizmi nuk kupton që duhet jesh gjithmonë si ISIS, me shall në kokë dhe me kalashnikov në dorë, mund të jesh me kostum dhe me gravat. Bides ky është terrorizmi i rrezikshëm. Mund të jesh në i sofistikuar. Mund të jesh diplomat, mund të jesh në pusë banke, mund të jesh prokuror, mund të jesh gjykatës, mund të jesh shef policie. Mund të jesh drejtues në ushtri. Zotitare, ju thatë se keni informacion që unë fakt nuk i kam lexuar deri tani këto informacionet që sapon ju na dhatë në lidhje me vendodhjen në kohën kur ndodhi ose 30 minuta më pas do të ndodhte ajo që ndodhi në Turqi në lidhje me vendodhjen e Zotit Erdogan. A mund të na jepni të tjera detaje se çfarë ndodhi më pas? Ai lëvizi për të shkuar ku? Ajo thirrja që ai bëri për popullin që të dilte dhe të mbronte vendin u bë ku? Çfarë informacioni dispononi ju? Atëre, ky që më kërkoni është informacion pse që kanë shërbimet, nuk e kanë diplomatët. Domethënë që nëse e keni dhe nëse doni ta bëni publik gjithmonë. Jo, e informacioni kuptoj edhe nëse doni ta bëni. Informacioni që un kam është ky, që 30 minuta para se të arrini këto forca, që këto s'kan qenë forca të ushtrisë, pra këto reparte që morën Stambollin në dorëzim ose morën futën Ankara. Kanë qenë të veshur me xeza dhe kanë shkuar në hotel dhe aty ka pas përplasje. Midis me stadionin janë vrarë dhe eroje të presidentit. Presidenti është larguar 30 minuta përpara se pra është njoftuar. Është larguar dhe pastaj se si ka vazhduar me fluturimin, ka qenë avion në fluturim. Dy elementë kanë qenë shumë të rëndësishëm që e dje kthyen fatin historisë. Një është qëndrimi i kryetarit parlamentit turk në Godin, që besoj që ishte i vetmi që qëndroi. Kur u sulmua Godina, sepse ministrit ai ka qenë brenda, ka qëndruar gjithkohës brenda, dhe po të shikonin pamjet, parlamenti ka pas goditjen më të rëndë, dhe ai ka qenë brenda, dhe ai s'është, domethënë ai nuk e dorëzoi shtetin, sepse ministrat e tjerë kanë qenë gjithë në orarin që ndodhi, nuk ishin nëpër institucione. Dhe thirrja që i bëri presidenti nëpërmjet FaceTime, ajo ka qenë zgjidhja më e zgjuar që i bëri popullit. Dhe aty tregohet dhe se sa e duan turqit president Erdogan, sepse ka shumë spekulime që është diktator, që është duan presidentin apo duan vendin edhe ta shpëtojnë atë nga ani, cila do lloj fryme që ekziston dhe drejton. Unë di që një politikan i mirë matet për atë që bën për vendin e tij. Erdogan gjykohet gjithmonë për deklaratë, për mënyrën e tij të folurit, për mënyrën e tij të shprehur që shpreh drejt, pra që nuk përdor diplomaci. Dhe për këto gjykohet. Dhe ndërkohë harrohen faktet që ka në vitet që ai ka qeverisur Turqinë ka 7 fishuar apo 8 fishuar buxhetin për arsimin, buxhetin për shëndetësinë. Janë rritur 3 fish pagat. Veprat publike, i është rikthyer dinjiteti një kombi dhe një vendi që në përkëmbë. Domethënë, po ti vësh në balancë, unë them që ka dhe të mira që nuk përmenden asnjë. Dhe kjo është pastaj. Pra ju mendoni që me këtë lëvizje që populli bëri tregoj që e do Erdoganin. Ju po të vini një fakt shumë çuditshëm. Në të gjitha vendet e Evropës perëndimore që
ka gjithmonë demokracinë më të zhvilluar dhe të promovuar. Në momentin që bie shteti, ne shqiptarët e kemi eksperiencën 98, unë kam qenë kam jetuar 97, ose kam jetuar 98 e kam jetuar në kur u sulmua kryeministria. 3 ora shteti u zhduk, plaçkitje, njerëz me armë nëpër rrugë, dhe u transformua. Çuditërisht, dje Stambolli s'ka pas asnjë plaçkitje. Shumë e çuditshme që populli doli dhe ishte vetëm në mbështetje të demokracisë. Pra tregoi dhe maturi. Ky është një vlerësim dhe i popullit turk tregoi një maturi, se populli turk gjithmonë gjykohet si një popull i dorës tretë. Dje tregoi mençuri, maturi dhe tregoi demokraci. Kjo është demokracia vërtet. Nuk është demokracia që të kemi filozofi apo të bëjmë sa libra prodhojmë. Në momentet të kritike, kjo është demokracia që ju keni në pamje. Po, i përkasim gjësit të sotëm. Megjithatë, zotitare, ka patur në radhët e njerëzve, pra populli thjesht, ka qenë gjithsesi kritik ndaj politikave të ndjekura nga zoti Erdogan. Me këtë që populli bëri, duke dalë në shesh, duke rezikuar jetën, disa u vran, numri është i lartë, e përmendëm që në fillim, a duhet në një farë forme që tani e tutje zoti Erdogan t'ia shpërblej popullit vet, ndoshta duke moderuar paksa në fryme europiane politik bërjen? Tani populli që doli dje, un kam përshtypjen që para punës del për qetësinë, del për stabilitetin, del dhe në mbështetje të presidentit të tyre. Por mos harroni që Turqia është një vend shumë i madh, kështu që partia Erdoganit dhe vetë ai kanë rreth 53% në votave. Pra vetëm 10 e tyre dilin, janë një votus. Nuk mund ta gjykosh popullin një entitet të tërë. Pastaj se si duhet ja shpërblej presidenti popullit të tij, unë besoj që ajo që ka bërë deri më sot ishte një, unë e interpretoj si një shpërblim i popullit ndaj veprës së presidentit Erdogan. Domethënë, sidomos të analistët që unë dëgjoj këtu në Shqipëri që janë komplet ignorant, më vjen keq të them, i ndjek nga Stambolli, e kam dhe objekt punës, dhe më vjen keq ta them që analistët tu janë komplet ignorant. Flasin pa fakte, flasin me një frym, do me thënë akuzojnë Turqin dhe Erdoganin për Otoman, ndërko këta kanë mentalitetin. Me mentalitetin në Otoman, këta e lërsojnë, apo analizojnë, në thojnë zë. Dhe se vërteta është e di vetëm ai populli turk që voton. Dhe dje tregoj më së miri kur ai bëri thirrje në aeroport dhe është marrë aeroporti Ataturk, se aeroporti është simbol në Stamboll. Prandaj dhe akti terrorist në Ankara ka qenë me më shumë të vdekur. Po akti që ndodhi në Ataturk ishte simbol, pra u godit simboli, krenaria e një kombi. Dhe fakti që populli vajtë e mori, nuk vajtë as policia, në mbështetje policisë, po vajtë populli e mori aeroportin, është domethënës. Për ata që kanë mend dhe din të interpretojnë faktet në mënyrë të ndershme të saktë. Çfarë pritet të ndodh tani e tutje me Turqinë? Pra kemi një Turqi të sulmuar nga terrorizmi në mënyrë të mirëfillt, u godit ajo që ju that krenaria e vendit, pastaj kemi atë që u konsiderua si tentativë e dështuar e një grushti shteti, kemi pastaj liderët e Turqisë që thonë se i bën ball me sukses kësaj situate edhe se tani është rikthyer jeta normale për gjithë popullin e Turqisë, po është realisht kështu, çfarë pritet të ndodhë më tej në Turqi? Në Turqi, unë kam pas rasin, më kanë marrë një intervjist dhe kur u vranë në turistët Gjerman. Një televizion tjetër dhe më pyetën si është jeta në Stambol, a ndihet frika. Çuditërisht është një popull që ka një efekt edhe në rasin e aeroportit. Mbas 4 orësh u hap aeroporti, po të merrni këta krahasoni me Brukselin mbas një muaj, u bë lapidar. Ndërkohë që ata kanë atë aftësinë rekuperuese të krizave, ndoshta janë mësuar nga gjithë gjërat që u ndodhin, janë gjithmonë tension, po e kanë këtë gjë. E jetojnë jetën në moment. Se çpritet, besoj që dhe për klasën politike në Turqi një moment reflektimi i kësaj që ndodhi duhet jetë, sepse sa do ta shpjegojmë me grushteti, me historinë, prapë diçka nuk funksionojnë në struktura shtetërore, në shërbimin e inteligjencës, në penetrimin që këta njerëz kanë, sepse nuk ishte grushteti nga ushtria siç ka qenë për mendimin tim, siç ka qenë më parë. Kjo ka qenë një grushteti organizuar nga një organizatë terroriste. Nga një organizatë terroriste, thonë ju. Po sepse kur, po definicioni një organizatë... Pasë të cilës që ndronë Gülen. Po ta marrë tentosh, ta marrë shpushtetin në këtë mënyrë, që është organizatë terroriste. Që ndronë Gülen, unë se kam provën, një fakt më thanë, nuk e disa është e vërtet, në sulmi që është bërë hotelit të presidentit,
një nga personat është kapur dhe i është gjetur në xhep një letër ku është betimi ndaj Fethullah Gülen. Po këto mund të jenë edhe spekulime, domethënë mos i marrim të vërteta, thjesht mi thon, po ja u them. Por ditën e vijim do t'rregojnë a ka qenë, domethënë, jo. Që mos të akuzojmë, mos bëjmë akuza, sepse është shumë shpejt sot që të bëjmë prokurorën ose gjykatësin. Jo, mirë, okay, kryeministri. Në bazë informacionit që kemi. Zoti Erdogan fillimisht, pastaj edhe kryeministri e konfirmuan zyrtarisht, paktën e deklaruan zyrtarisht, nuk e di nëse mund të konsiderohet konfirmim apo jo, po than me bindje se pas kësaj qëndron Fethullah Gülen. Nëse, e kanë bërë ata prokurorin para nesh. Nëse, ata e bëjnë për pjesën e tyre, ne si diplomatë vetë një vendi tuaj mik. Duhet jemi më të kujdesshëm. Nuk na takon që ne të bëjmë këto. Po Turqia do të jetë më e fortë tani në vazhdim apo është ende delikate? Po Turqia nuk përball terrorizmit tërësi. Po Turqia nuk mund të bëj pjesë më e veçantë nga gjithë panorama globale, domethënë gjithë shtetet e tjera që po e vuajnë këtë fenomen. Besoj që do të ketë edhe Turqia ato vështirësitë e saj, problemet e saj, normal që nuk është një atmosferë, nuk është një atmosferë e qetë siç ka qenë para një viti ose dy vjetësh. Do ta vuaj, po besoj që unë besoj te kapaciteti i atij vendi për të rikuperuar shumë shpejt. Zoti Tari, nuk e di nëse ju na keni ndjekur, po edhe dje, edhe sot në orët e parë të mëngjesit ne kemi patur komunikime të drejtpërdrejta telefonike me shqiptarët tan që pushojnë në zona të ndryshme, në resorte të ndryshme të Turqisë. Sigurisht ata kanë mbetur të bllokuar atje ku janë për shkak situatës që ndodhin në Turqi, por na thanë se kanë tentuar të komunikojnë me konsulatën ton në Turqi dhe se askush nuk i është përgjigjur. Kanë dashur të kenë një informacion të sigurt se çfarë do të bëhet me ta, do të kthehen apo jo në vend, do të qëndrojnë apo jo ende atje. Kujtojmë që shumica nëse kanë filluar pushimet me datë 1, sot duhet ktheheshin atje. Po të llogarisim 15 ditëshin e qëndrimit. Ajo që ka ndodhur, domethënë ata për sa i përket kapaciteteve reaguese të Ministrisë Punëve të Jashtme për krizat, unë dhe vlerësoj që është maksimale. Domethënë puna është, njësia e krizës është ngritur në mënyrë imediate. Për sa i përket numrit telefonit të konsulatës, ne kemi edhe në website një numër 24 orë, numri i emergjencës, që funksionon edhe në ditë normale, jo më në ditë krize. Pasaj është marrë, nuk është përgjigjur, nuk di të them. Për shqiptarët që jetojnë në resorte, nuk ka pas probleme. Rrezikshmëri. Nuk ka pas rrezikshmëri, sepse dy qytetet kanë qenë Ankaraja dhe Stambolli. Kurse... Jo, edhe prej tyre u pohua, thjesht kanë mbetur të bllokuar, të donin të dinin se çfarë do të ndodhë më tej me ta. Tani që situata është normalizuar për shumë, do të ketë një zhbllokim për ta, do të mund të kthehen atë dhe... është zhbllokuar me në dinin time, aeroporti Ataturk është zhbllokuar që në orën 6:00 të mëngjesit, po. Kështu që nuk ka pas asnjë problem të tillë. Okej, frika qëndron, patjetër. Por që konsulata dhe ambasada në Ankara dhe konsulata është në shërbim 24 orë të qytetarëve. Numrat janë publikuar dhe në sajtin e Ministrisë Punëve të Jashtme. Diplomatët janë në gatishmëri. Fluturimet nga Stambolli, Turkish Airlines janë... Sot ai mëngjesit me sa di unë është anulluar. Do më mëngjesit i darkës është konfirmuar. Është konfirmuar, pra situata po shkon drejt normalizimit. Ndërkohë ju nesër ktheheni në detyrë, në punën tuaj të përditshme. Nesër në darkë do kthehem. Besoni që do të ketë atje tani një situatë të qetë, apo jo? Po ja u thash, aty ndodh fatkeqësisht incidenti, mas 4 orës harohet. Do më thonë fillon në është rutina dhe që është qytet shumë i madhë, si të mos të mbodhe. Po, trauma ngellë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studion e lajmeve, na dhatë informacione që nuk i kishim lexuar deri më tani, edhe mediat ndërkombëtare nuk i kishim përcjellë, kështu që falenderoj që zgjodët News 24 për të përcjellë informacionet që ju kishit. Falenderoj, ishim në studion e lajmeve me zotin Agron Tare, i cili është konsul i përgjithshëm i Shqipërisë në Stamboll. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish pas pak.